Kryeministri Edi Rama ka deklaruar se arrestimi gjyqtares Angeleda Hoxha tregon se reforma në drejtësi po prodhon rezultate. Gjatë një bashkëbisedimi në kryeqytet, lideri i majorancës Rama theksoi se pa reformën në drejtësi do të ishte e pamundur lufta kundër korrupsionit. Fakti është që një gjykatë, një monster që e përdori në mënyrë spektakolare forcën e papërgjeshmërisë dhe të abuzimit disa kohë më parë dhe u habit gjithë dynjaja atëherë me vendimet e saj për të liruar njerëz që ishin me burgime të përjetshme e për t'i nxjerrë rrugë të lirë është sot në burg tani që flas. Rama e cilësoi lajm të mirë edhe arrestimin e mjekut Edvin Prifti, duke sqaruar se për të ka pasur denoncime edhe më herët. Një mjek shef pavionit që u gjetën në shtëpi para të dynjas. Është një lajm shumë i mirë për sistemin. Është një lajm shumë i mirë për sistemin, sepse kjo do të rris besimin e njerëzve që të denoncojnë. Dhe faktikisht në rastin e mjekut ka pas një denoncim të cilin e ka përcjell drejtori i spitalit në sistem. Për të thënë shikoheni, është, po nuk jam unë që mund ta provoj, po ju shikoheni. Reforma në drejtësi është një prej arsyeve pse sipas Edi Ramës socialistët duhet fitojnë mandatin e tretë. Fitohet dot betejë për drejtësinë me këta që bëjnë takime me prokurorët dhe me gjykatësit e hequr nga vetingu dhe që i turren dhe spakut. Mbasi del vendimin për arrestimin e gjykatës kryes, fitohet dot me këta që do t'i shikoni, do t'i keni edhe në për lista. Sidomos te lista e presidentit nuk do të çuditen fare po të shoh në një prokuror që e ka hequr vetingu të shfaqet si luftari i lirisë dhe i integrimit. Nga anë tjetër, Rama ka njoftuar se Partia Socialiste po përfundon programin i cili parashikon ndryshimin e disa taksave për të ardhur në ndihmë qytetarëve. Dhe taksimi mbi pagën të filloj mbi 400.000 lekë dhe të shtrim në një janar të 2022-shit, kjo më shpejt, të shtrim më lart fashën duke e quar për te 2 milionshit fillimin e numërimit me 23%. Por taksa progresive nuk do ndryshoj pasi Rama beson se është taksimi më i drejtë, duke theksuar se taksa e shesht është ajo që favorizon ata që opozita i cilëson oligark.